لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم. بين قاعد بالفرج. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يؤتيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فأوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Me të vërtet falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut lartësuar. Vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu i lartësuar në rrugën e drejtë, nuk ka kush ja humb. Dhe atë që ja humb Allahu i lartësuar për rrugës e drejtë, nuk ka kush ja udhëzon. Prandaj dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut. Po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, të nderuar nëna dhe baballarë, të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar djem dhe vajza dhe ju fëmijë, Allahu na begatoft të gjithëve me të mirat e tij. Jemi mbledhur të gjithë së bashku sot në këtë ditë, në këtë ditë feste, duke i dëshmuar krijuesit ton vetëm një fjalë: tu përgjigja ty o Zot. Jam i sigurt se çdo kush që është këtu prezent sot ka ardhur me bindje dhe i pa lëkundur për t'ju përgjigjur thirrjes së krijuesit, për t'ju përgjigjur thirrjes së bujarit. Tu përgjigjem ty o Zot, lebejk Allahumme lebejk. Tu përgjigjem ty o Zot. Kjo është shprehja që kam mbledhur të miliona e miliona besimtarë nga të gjitha anët e botës në Qabën e Bekuar. Ata janë duke kryer një prej adhurimeve më madhore. Ata janë duke kryer haxhin çdo ditë dhe në çdo vend. Ata thonë lebejk Allahumme lebejk. Ata sot festojnë festën e Kurban Bajramit dhe ne sot festojmë këtë fest, festën e jetës, festën e sakrificës, festën e solidaritetit, festën e bujarisë. Të gëzojmë së bashku, sepse ne dimë se gëzojmë. Ne festojmë festën e adhurimeve dhe mesazheve. Jemi bindur krijuesit ton. Ashtu si që bind babai i profetëve Ibrahimi alayhis salam
duke sakrifikuar birin e ti. Ju bin duke qen i duruar dhe Allahu ja zvëndësoi ati me një kurban. Nuk e deshi sakrificën e birit dhe krijuesi mori prej nesh bindjen dhe na i kompensoi këtë me kurban. Për sëri të bindur, themi, tu përgjigjëm ty o Zot, duke e ditur se të kallaju lartësuar, nuk shkon, pra nuk arrin as mishi dhe as gjaku, por arrin bindja dhe devoqëmëria. Kjo dit, për këtë arsye, kjo dit është festa e devoqëmërisë. Kjo dit është festa e devoqëmërisë. Thot Allahu i lartësuar, në surën më të shkurtër me tre fjalit, Fesalli li rabbike wanhar, dhe për hir të Zotit tënd, falu dhe prej kurban. Po ashtu thot Allahu i lartësuar në ajet tjetër në Kur'an, namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime, janë vetëse për Allahun, Zotin e botëve. Kjo dit është festa e mesajëve, me therjen e kurbanit, gjithse cilit prej nesh, një herë e përgjithmonë, do të therë egon dhe epshet e gabuara, të gjitha veset e gabuara që prishin shoqërin tonë. Ne therim kurban duke gjallëruar shpirtra tamë. Ne therim kurban duke therur një herë e përgjithmonë, lakmin, xhelozin dhe hipokrizin. Ne therim kurban duke rifreskuar besën e fjalës tu përgjigja ty o Zotë. Me moralet më të larta, jetojmë në një kohë kur njerëzimi me të vërtet është larguar shumë prej udhëzimit hynor. Njerëzit kërkojnë që të plotësojnë dëshirat dhe kërkesat e tyre, duke shpërfillur normat e moralit. Plaga më e rëndë nga e cila vuan shoqëria sot, është morali jo i mirë. Njerëzit, në kërkim të shërimit dhe qetësisë, kanë provuar gjithçka. Pra njerëzit në kërkim të qetësisë kanë provuar gjithçka. Por fatkeqësisht pjesa më e madhe e tyre e kërkojnë zgjidhjen e problemeve në mënyra të ndaluara. Ende shumë njerëz nuk janë ndërgjegjësuar që çdo gjë është në dorë të Allahut, është në dorë të Krijuesit dhe Krijuesi i tyre kur i solli në të jetë nuk i la në mëshirë të fatit, por përkundrazi, ai kujdeset për krijesat e tij. Bota sot nuk mund ta kapërcej krizën morale dhe shoqëria nuk mund t'i kalojë plagët e saj, nuk mund t'i shërojë plagët e saj, vetëse duke ndjekur me përpikmëri udhëzimet hyjnore dhe duke ecur në rrugën e profetëve, në rrugën e të dërguarve të Zotit, kushdo i cili kërkon prehje shpirtërore, qetësi shpirtërore, qetësi familjare, qetësi shoqërore, pa tjetër që këtë do të gjej në Kuranin, famëlar në librin e Allahut të lartësuar, mishërimi praktik, i të cilit është jeta dhe vepra profetit tonë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam. Mesazhi im për ju të rinj o të reja, që prindrit i kanë drejtuar sy drejtush, largohuni prej veseve të këqija, dhe prej shoqërisë së keqe, dhe bëhuni këshillues të mirë në shoqërinë tuaj, dhe për më tepër respektojini prindrit tuaj, duajini prindrit tuaj. Mjafton që Zoti i plotfuqishëm e ka renditur respektin ndaj prindërve si detyrë më një herë pas adhurimit të tij, dhe përpiqju të fitosh kënaqësinë e të dy prindërve, duke ju shërbyer atyre në mënyrën më të mirë. Xheneti qëndron pikërisht te respekti dhe nderimi që ja kushtojmë ne prindërve tanë, të cilët janë munduar çdo herë, në çdo moment të jetës tonë për të na qëndruar pranë. Bëhuni ju faktori ndryshues, sepse ju e keni mundësinë në dorë për ta bërë. Duke u mbështetur Zotit me bindje, duke u mbështetur Zotit me bindje të plotë, ju keni që për të qenë shembulli më i mirë në mesin e njerëzve. Ata të rinjë të cilët e kalojnë rinin e tyre në islam dhe në bindje të Allahu të lartësuar, Allahu i lartësuar, këta të rinjë,
ka për t'i përfshirë në hijen e ti, në mbrojtjen e ti në ditën e gjykimit, ku nuk ka hije tjetër përvecë hije së arshit të sunduesit në atë ditë. Mesazhi im për të gjithë ne është të qëndrojmë sa më larg lakmis, të qëndrojmë sa më larg lakmis që të çon në mashtrim. O vëllezër dhe motra, të tregojmë virtytet tona si musliman, se edhe në këtë sezon turistik, ku të gjithë, pra një pjesë e mirë, janë të përfshirë në tregti apo në shitblerje, të tregojmë se ne jemi të drejtë në shitblerje, të tregojmë se morali i lartë është më i rëndë në peshore se sa një përfitim i përkohshëm dhe i padrejtë. Ka thënë profeti jonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush mashtron nuk është prej nesh. Dhe nuk plotësohet gëzimi jonë, deri sa të gëzojmë të gjithne. Kjo fest me të vërtet është festa e të gjithve. Atëherë, askush prej nesh në këtë ditë nuk duhet të ndihet i privuar. Le të bëhemi bashkë dhe le të ndajmë me njëri tjetrin prej të mirave që na ka furnizuar furnizuesi bujar. Dhe të festojmë për ta dëshmuar këtë vëllazëri, por edhe për ta përjetuar bashkërisht këtë fest. Do gëzojmë atëherë kur sofra e komshiu dhe sofra e fukarajit të jetë e mbushur plot, dhe nuk dua të them sofra e prindit, dhe nuk dua të them sofra e farefisit, se me të vërtet kjo në islam është një hak shumë i madhë. Pra e përsëris, kujdesuni për sofrën e jetimit, kujdesuni për sofrën e fukarajit, të jetë një lloj si sofra jote. Duhet ta konsiderojmë njëri tjetrin si një trup i vetëm, ashtu si që nga ka mësuar profeti jonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu bëhet fjalë për vllazëri, këtu bëhet fjalë për harmoni, këtu bëhet fjalë për bashkim, këtu bëhet fjalë për shkrirje me njëri tjetrin, këtu bëhet fjalë për ndërthurje me njëri tjetrin. Dhe është pikërisht ky virtyt i cili duhet që të skalitet në zemrat tona, duhet që të ngulitet në zemrat tona. Dhe së fundi, duke ju uruar gëzuar festën e Kurban Bajramit, ashtu si që mlodhëm në këtë ditë të madhe, në këtë ditë feste, për ta festuar, atëre le ta vazhdojmë festën edhe me ditën e xhumat. Le ta vazhdojmë festën edhe me ditën e xhumat, e cila është me të vërtet dita më e mirë e javës. Dhe le t'i përgjigjemi thirrjes së krijuesit ton, thirrjes së sunduesit ton, lebejk Allahumme lebejk, tu përgjigjem ty o Zot. Edhe njëherë, ju uroj gëzuar Kurban Bajramin, uroj që mirësia, begatia dhe paqja të mbizotërojë në familje tuaj. Gëzuar Kurban Bajram. Ton, lebejk Allahumme lebejk, tu përgjigjem ty o Zot. Edhe njëherë, ju uroj gëzuar Kurban Bajramin, uroj që mirësia, begatia dhe paqja të mbizotërojë në familje tuaj. Gëzuar Kurban Bajram. Prandaj dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu liman hamida. Allahu ghafir. Innahu kana tawwaba. Allahu الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.